Ata që urdhëruan blokimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese për të fshehur Llumin, ku është zhytur parlamenti me deputet të inkriminuar dhe familjarë të tyre, pjesë të mafjes ndërkombëtare, të trafikut ndërkombëtar, sot dolën për të folur për kushtetutën dhe hartën politike të bashkëpërmosur si një hartë e interesave të erta të Edi Ramës, Ilir Metës dhe kudo tjetër që u përfshi me këtë farsë. Demokracia sot është në udhkryq, por që kemi bindje se nuk do të mbetet, nuk do të qëndroj dhe nuk do të zgjas si e tillë. Harta politike e dyshes Rama Meta është e papranueshme dhe nuk do të pranohet kur nga Partia Demokratike. Fjala e fundit është e qytetarëve, është e sovranit ka gjithë të drejtën të ngrejë gishtin e akuzës ndaj qeverisë oligarkike që refuzoi të pyeste, që kanë gjithë të drejtën të shprehen dhe të vendosin zbatimin e drejtë për drejtë kushtetutës si ligji suprem i pushtetit të popullit, që kanë gjithë të drejtën të vendosin me një demokraci direkte dhe të drejtë për drejtë.